Mirë, jemi rikëtyrë pa hun burko, ndalemi tani në të tjera zhvillime për të për informacionet e fundit të të shkojmë në i tjetër lidhjet të drejt për drejt këtë erë në qarku në korqës, ku në voskop të korqës është zbuluar dhe pas ditin e djesh një makazin me lënd narkotike. Detajet do të nëjë për në këto qaste kolegu në qarku në korqës Armand Braho. Për shtetje mandi atëherë, pas bulimit të kësaj magazine, a ka personat të arrestuar, cilat janë detajet e tjera shtes nga operacioni djeshëmi i policisë? Ju përshëndes dhe unë e tjelë atëre ndodhen pikërisht në fshatin Voskop me background magazinën ku janë kapur redh 195 kg lëndë narkotike, kanabisativa, gjithashtu një stasje vogël kokaine, ndërko armë zjarë dhe njësër sendesh të tjera të palishme. Si të shihe të pakten, vetëm momentet e para, dje që është një mm -hmm. uh, operacion policori që nisi me zditën e djeshme, ndodhemi uh, pikërisht në, në atë magazin që si shihet, është uh, e izoluar edhe në këto momente që flasim. Në pjesën në të madhe të dritareve, uh, ka uh, pengesat, pra dëngje me kasht, apo uh, materialet të tjera të cilat e kanë izoluar plotësisht gjithë objektin mm -hmm. uh, ku uh, ka shkryer kjo veprimtari për një kohë uh, të gjatë. Të pak si uh, të nësi pas policis uh, dhe burimeve nga policia e korqës, bët e ditur se kemi uh, të bëjmë e një operacion policor të njësur uh, të pak të në për të njësura rreth gjështë muajshë. Uh, ku 38 vjeçari i po? cili uh, tashmë është shpallur në kërkim uh, është ai personi që duket se ka marrë me gjera uh, të gjithë objektin dhe ka punësuar uh, disa shtetas. Dua të theksoj që në prangat e policisë pra në momentet e para uh, mm -hmm. janë shoqëruar uh, 7 persona të cilët të ndodheshin në uh, ambjentet e brëndshme, konkretisht uh, për e tyre 3 gra dhe 4 burat, të cilët 4 burat janë lënë në arest me burg për shkak të uh, flagrancës pra uh, personat të cilët ka njësur dhe vëprintarin e kundërlishme të të përpunimit të, të lëndëve narkotike. Mm. Njësasi të prema madhe. unë po shkoj përsëri në po? pjesën e mbrasme të, të vetë magazinës, është Tani, lënda narkotike, njënga, mandi, ku kultivojë, brënda në magazinë, apo lethemi pas, pas magazinës? Unë duhet të specifikoj që lënda narkotike nuk kultivojë në këtë vënd. Këtu vetëm përpunojëshe, nuk gjithë e ku policia po vion e dhe të pak të mburimet ona në policinë e konfirmojnë që për sëri ka dhe personat të tjerë të dyshuar të cilët për të cilët po meret masa dhe po hetohet nëse kanë qënë të përfshirë në nëngjarje. Kjo ma ka zinë ndodhe pra banesave të tjera të fshatit apo e vequar. Dhe nga në tjetër, Ja, duhet të specifikoj. Po? Për parë se të, të specifikoj e të pjesë, uh -huh. këtu në, në magazin, në pjesën e jatë, kanë betur reflektorët të ngrojë, të cilët uh -huh. nga veprimet e policisë ditën e djeshme kanë kan betu si prova materiale, dësa e gjithë magazina është e kyqur dhe e fortifikuar. Duhet të specifikoj, uh -huh. në afërsi të, të, të kësaj magazine, mungoj shkojnë, nuk ka banesa, është një zonë bujë, duhet të theksoj, por vetë <coughs> vetëm shumë afer rrugës e fshatit e korqën. Pra është e, vetëm 50-60 metër nga, nga kjo rrugë. Dhe duhet të specifikoj që është një, një banes, do më thënë një, një kasol e modifikuar, <coughs> e, si kur në banë e, materiale bujësora, apo elementet të tjera, pra ka një sëpërfaqet madhe. Gjithësësi, policia e, ka vënë në pranga, Gentian Gurin, Andon Dermishajn, an, Anesi Budën dhe Redion Hamitaj. E, janë katër shtetasi të cilët dushohen oh. se kanë kryer veprintarin përsej për përket përpunimit lëndve narkotike. Ndërsa si që thash, tre gratë të cilat punonin brënda e, magazinës janë uhum. proceduar në gjëndje të lirë për uh, moskazim krimi, uh, ndërkohë që këto shtetase nuk ishin uh, të qëndruara në dëmë thënë me vëndbanim në qarku në korsës, por vini nga Cëriku, pra nga qarku e Elbasanit, ndërka që policia e korqës ka shtrirë të praktën dhe primit e timore dhe procedurat e timore edhe në qarqet e tjera, uhum. ku dyshohet se mund të ketë një rjetë më të organizuar. Të praktën droga e kapur, si pas informacioneve para prake dhe burimeve nga policia, do të përdore për tregun vëndas në gjasht bashkit, pra të do të shpëndaje në gjasht bashkit e qarkut korqës për shqitje pra përshqitje me pakic. Nuk dhjet sa, sa është vlera e, e sasis të kapur, por si të shqiet është një nga, një nga sasit më të më të drogës se sekuestruar nga policia kove të fundit. Mm -hmm. Ndërkohë, mandë, ju tha që është arrestuar dhe pronari i magazinës, i, i cili e ka dhenë këtë uh, ambient me qëra. Ne pam aty që kishe edhe mjetën grosët, që ka do të thotë se ka funksionuar edhe energia e, elektrike. Por duke unisur edhe nga fakti që e, magazina është në e, e, në një zonë ku nuk është se ka shumë banesa, por që zhdo fshat ka dhe kure plakun. Pra, po thuaj të gjithë, le temi kanë qenë inexistent dhe ka rritur policia që në përmjet informacionëve të sajtë a Po, të pak të nga gjithën veprimet e timore, kërësisht në rrugë operative të cilat uh, gjatë kovët fundit janë bledhur dhe kanë si si rezultat uh, pra kërkimet e mëteshme. Uh, përvese e kësaj pjese që duhet të theksoj që uh, pronari magazinës uh, i identifikuar si Anton Dermishaj, uh, përveç se akuzohet për pjesën e përpunimit lëndëve narkotike, akuzohet edhe për vjedhjet e energjisë elektrike. Kështu që ë, është një, një situatë e tillë që ë, e gjithë i gjithë zinxhiri nuk është se ka pasur mundësi, të paktën edhe banorët, pasi edhe vetë zona është një zonë bujësore, ku po? të paktën sipas informacioneve ka qenë në, në me, me qëra nga ana e vetë pronarve, gjë që do të bënte atë mënyrën e vështirë të identifikimit ose të aksesimit në këtë magazin të vetë e, personave të uaj. E, por, si që thash, rruga kryesore, rruga kryesore, duke për uh -huh. pas shpi në stime, është vetëm, vetëm 20 ose 30 metra, vetëm 20 ose 30 metra më larkë nga, nga vetë vëndi ku është magazina. Uh -huh. Pra, është shumë pra në rrugës kryesore në fshatin Voskop, gjë që uh, bën uh, jo më pak të kamufluar, por edhe më pak të dyshuar, pasi si shqiet për rreth kapem, uh, më, më tej uh, pjesa e oborit magazinës ka qenë E, e veshur me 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 bim të stinës pra me mm -hmm. uh, ato produktet bujësore të stinës gjë që e bënte si më të uh, kamufluar për sa i përket vendit ku ndodhet uh, situata por nga ana tjetër siç e thash ë po? hetimet e policisë vazhdojn uh, për të parë nëse ka persona të tjerë të implikuar për sa i përket uh, kësaj situate në në Voskop dhe dyshohet se uh, mund të ketë edhe të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari, edhe personat që mund të kënë qënë kultivues të lëndëve narkotike, pasi këtu, si që ne e thamë, bëshë vetëm përpunimi i lëndëve narkotike. Nërko që pronari i, i makazines ka qënë dhe vetë, dhe temi i punsuar e, në këtë makazin ku bëhe dhe përpunimi i lëndëve narkotike? Po, është e vërtet, të pakton uh, vëprimit e para e timore kanë nëzirë që edhe kështetë as pakton edhe si pas deklarimeve që këtat fundit kanë pasur në polici, uh, bëjnë të ditur që i uh, e kalushuar objektin me me qëra dhe uh, punon të për logaritë të tjetër kujtë, për logaritë të 38 vjeqarit, i cili uh, sot është ende në kërkim dhe është me inicialet së dë 38 vjeqarit dhe i banuës në fshatin Vosko, pra është vëndas, është në, vëndas në këtë fsh si shihet kjo ka qenë një veprimtari që zhvillohej prej kohësh, të paktën nga burimet e policisë, siç bën të ditur edhe policia, ëh dhe kjo kjo veprimtari ka si adotë të ardhur të mëime të paktën për sa i përket vetë të përfshirve në këtë vepër penale. ëh është qartë, ndërkohë ne do të jemi sërish me ju në të gjitha lidhjet drejt për drejta k kë mandi për të marrë më shumë detajën nëse do të ketë tjera zhvillime që vinë edhe nga ketimet, por edhe nga policia dhe për personat të tjerë të dyshuar. Në fakt, nëse ju kujtojtë, sëpse uh, ka ndodhur, po thuese e një taskem një vit më par edhe në një prej fshatrave të beratit, ku importohëshim pra Uh, gratë punëtore në ato kohë nga kamza në drejtim të beratit që punoni në, në këto loj magazinash dhe rasti është që janë importuar pra uh, edhe gratë që i përmëndët që nuk janë nga i qarku i fjerit, por që janë nga, nga cërriku. Pra besoj që jetimet do të zjerohen edhe mëtej.